Ndërmarrja për qarkullimin publik shkup nuk është në gjendje të ofrojë shërbime cilësore, ka parregullsi dhe mos përputhje në funksionimin e ndërmarrjes. Kështu thuhet në raportin e fundit të enti shtetror të revizionit për vitin 2023. Sipas raportit, Ministria e Arsimit nuk ka paguar transportin falas për studentët tashmë 2 vite me radhë, edhe pse në QP po vazhdon të bëj transportin për studentët, mirë po pa kompenzim. Ministria Arsimit prej 2 vitesh nuk ka paguar për transportin falas të studentëve. Kjo pasi qeveria nuk ka marrë vendim për miratimin e parave nga buxheti për mbulimin e shpenzimeve të transportit falas për studentët e rregullt në universitetet shtetërore. Në QP vazhdon ta përmbush obligimin ligjor për transport publik falas për studentët, por pa kompenzim. Në raport të gjithashtu thuhet se subvencioni i qytetit të Shkupit në shumë prej 10 milion euro nuk është i mjaftueshëm për të arritur qëllimet e strategjike për sistem të qëndrueshëm të transportit dhe zhvillimin e transportit publik të kryeqytetit. Ndërkaq, pagesa e vonuar shumë herë ka qenë shkak i protestave në vend, ku edhe në raportin e revizionit e theksohet se për shkak të pagesës e vonuar, transportuesit operojnë me kapacitet të reduktuar dhe nuk plotësojnë kapacitetin e kërkuar prej të paktën 80%. Çështja e autobuseve ka kohë të gjatë që shkakton pakënaqësi të punësuarit, po ashtu edhe për qytetarët. Mungesa e autobuseve, vonesa e pagave, parregullësia teknike e autobuseve janë disa prej problemeve që ndërmarrja e qarkullimit publik po vazhdon të jetë pa asnjë zgjidhje.